Informativ të njemi me parashikimin e motit për sot, edhe gjithashtu me disa aktivitete apo ngjarje të cilat janë përlajmëruar për ditën e sotme. Nëse kemi gënën? Po, sigurisht e kemi, edhe po besoj na tregon disa informacione ma të detajuara për atë se çfarë kemi, çfarë moti pra kemi sot mbi vendin ton, edhe për detajet e tjera, apo jo, për erën që po fryn, se është një erë që po fryn edhe, nuk e dini se ke dëgjuar ti një zhurmë rron. Unë s'kam dëgjuar, ashtu kam vjet. Po e kam dëgjuar, ka vendosur se dikush Një 3 ose 4 herë thanë që e poshtë të dënë e për rrjetet sociale, një zhurmë kështu pak e çuditshme, ha? Do të thonë 3-4 herë që kishte zgjatur nga 1 minutë. E ka qenë për shkak të frymës? Nuk e di, po. Po për shkak të frymës, po duket që ka qenë edhe më herët një zhurmë kështu, si më thonë, pak absurde, pak e çuditshme, edhe po më duket që vjen prej termocentraleve kur ka situata të tilla. Po nuk e di, po besoj që ka një shpjegim, se kish pasur edhe pak panik, me sa e poshtë. Gane, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Agron. Mirëmëngjes, Fanza, për ju në studio dhe gjithë televizionistët. Gjithatë, moti duket më i relaksuar se në orët e pasdites së djeshme, apo jo, Gane? Herë me nua Gane që jenë Berlinale, mrapa, tepi ju i kush, po ajo është shtegu i bicikletave, apo? Po, gjenim këtu në sheshin George Bushit. George Bush dhe... Sot do të kemi më të vranët me riga shiu në viset malore do të ketë edhe reshje shiu e bore. Temperatura minimale gjatë ditës sot me do të jetë 4 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. Në Prishtinë temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. Edhe njëjtë do të jetë në shtetin e Pejës, pra 5 gradë Celsius minimalja dhe 10 gradë Celsius maksimalja. Ndërsa në Prizren e Gjakov, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. Në Ferizaj e Gjilan, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. Edhe në Besian e Mitrovic, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius dhe maksimalja 10 gradë Celsius. Temperatura me urt e gjatë ditës sot me pra do të jetë në Dragash, ku temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius dhe maksimalja 8 gradë Celsius. Këto ishin temperaturat për ditën e sot me të dhëna këto të marura nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Në vazhdim, së di nëse mundëm të vazhdet direkt me ngjarje që do të jenë gjatë ditës sot me këtu në vendin tonë. Po, Gane, faleminderit. Në ora 12, punëtorët e gazetës Rilindja do të mbajnë një konferencë protest për medje. Temë trajtimit do të janë zhagitja për arsyshme e ndarjes e 20% për punëtorët pas marrjes së pallatit nga qeveria dhe mos njoja stajit për punën e bërë të Rilindja dhe Bujku. Në ora 13:30, Komisioni për Shëndetësi dhe Mirëqenie Sociale mban takim me Ministrin e Financave, Punës dhe Transfereve, Hekuran Murati. Diskutohet strategjia legislative lidhur me mirëqenien sociale, si dhe planet dhe prioritetet për fushën e mirëqenies sociale për vitin 2023. Dhe në ngjarja e fundit në ora 15, Komisioni për Punë të Jashtme dhe Diasporë takohet me Komisioni për Delegacionin e Grupit Parlamentar të Kuvendit të Republikës e Maqedonisë së Veriut për bashkëpunim me kuvendin e Kosovës. Pra dhe këto ishin ngjarjet që do të zhvillohen sot gjatë ditës në vendin tonë. Thënë Zagron? Po, Gane, faleminderit shumë. Do të thonë, nëse shohim temperaturat, vërtet e përmendë dhe ti nga 9 deri në 11 gradë Celsius, nuk duket se është një ndryshim i madh, mirë po, për shkak të erës, së shiut, e vranësirave, ndjeshmëria është që temperatura është më e ulët se kaq, apo jo? Edhe të vlerat minimale që janë sa 4 deri në 6 edhe të maksimale. Mirë. Mirë, Gane, faleminderit. Faleminderit për këto informacione. Shihemi pak më vonë. Do të shihemi pas pak në fakultetin teknik, nuk do të flasim për fakultetin teknik, për diçka tjetër. Atëherë i ftojmë shikuesit që qëndrojnë në programin e mëngjesit të RTK-s dhe do ta kuptojnë se për çka do të flasim. Mirë, Gane, shihemi më vonë. Faleminderit për këto informacione.